opinion u fol për El Haydn dhe këngën tonë përfaqësuese në Eurovision. Duhet ta pranojmë se ishin të ftuar vetëm ata që vërtet marrin vesh nga këto punë. Si për shembull Pandi Laço, i cili ka një karrierë të gjatë muzikore, dhe albume dhe rëcilësuar si Madonna of Albania. Ups, price, kjo është Blona më duket. Kishte ardhur vërtet koha për një ndryshim. Dafina Zeqiri guxoi edhe këtë herë dhe u kthye nga një brune seksi në një bjonde akoma më seksi. Ja pra, çfarë bën dora e parukierit Kaçilleshi? Të shndërron nga një brune në bjonde, ha, me një kërcitje gishtash. Tani nuk po e kuptojmë mirë, cila nga këto është Teuta Kurti dhe cila është Plaka Krelani? Jo për gjë, po këto janë bërë të dyja njësoj, buzët njësoj, hundën njësoj, tualetin njësoj, sikur janë riparuar tek e njëjta rroba qepse. Nejse, bukur duken, s'kemi që themi. Tani e vetme gjë që ka ngelur është që edhe Rona Nishliu të bëj buzët. Ja dhe Vërdita Dreshaj në makinën e saj ku duhet jetë në mendime shumë të thella. E po, kur lidhesh e ke këto pasoja? Po, çfarë ke moja Vërdita? Ka marr malli të dalësh me Bleonën, me Angelën? Po ikën ato kohë, nuk kemë mosh për kështu gjërash. Gotat e kanë Terezi se janë single, jesë për para me kokën lartë dhe mos e vrit mendjen fare. Ti ke dashur, ato jo.